Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën një thirrje vetë ndërgjegjësuese të gjithë juve. Tregoni kujdes në respektimin e masave të vendosura, sepse shkujdesja e vërejtur favorizon përhapjen e virusit i cili po prek çdo mosh pa dallim. Përdorni maskën në ambientet e mbyllura, ku hyni në supermarket, në dyqane, në zyrë, në çdo ambient publik, ku nuk mund të ruani distancën me njëri tjetrin. Ju informojmë për situatën epidemiologjike të COVID-19 në 24 orët e fundit në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 362 testime, prej cilave kanë rezultuar pozitiv 90 raste me COVID-19. Shpërndarja geografike e rasteve të konfirmuara në 24 orët e fundit është përkatësisht 35 raste në Tiranë, 12 në Kruj, 10 raste në Kurbin, 8 raste në Vlorë, 6 raste në Shkodër, 4 në Përmet, 3 në Pogradec, nga 2 raste përkatësisht Kukës, Lezhë, Kavaj, Lushnjë, nga 1 rast përkatësisht në Kolonjë, Vallëdejës, Kamës dhe Durrës. Situata në spitalin infektiv po përvijon me numër të shtuar të rasteve, 80 pacientë kemi aktualisht, 8 janë në terapi intensive dhe 1 rast është i intubuar. Ndërsa po merë trajtim spitalor dhe një fëmijë 2 muaj shprekur me COVID-19 në kujdesin e stafit të pediatrisë në gjendje të stabilizuar bashkë me nënën. Fatkeqësisht, 3 raste kanë humbur jetën me COVID-19 në 24 orët e fundit, një 57 vjeçar nga Shkodra, një rast 65 vjeçar nga Tirana dhe një 76 vjeçar nga Durrësi, me disa smundje bashkëshoqëruese kanë humbur jetën në spitalin infektiv, pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit kemi rikuperuar 33 qytetarë dhe numri i të shëruarve është 1592 që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë, aktualisht janë aktiv 1088 persona COVID pozitiv dhe janë kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje bizneseve të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë, të disinfektojnë ambientet, të kryejnë aerosjen e rregullt, të përdorin maskat apo barierat mbrojtëse në çdo subjekt shërbimi për qytetarët, siç rekomandojnë protokollet e sigurisë. Çdo shkelje do të konsiderohet rrezik për shëndetin e popullatës dhe si e tillë do të ndëshkohet nga ligjet në fuqi. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën apel për vetëndërgjegjësinë për qytetarët që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e masave të vendosura. Mbani distancën 1.5 metër nga njëri tjetri, lani shpesh duart, përdorni maskat apo barierat mbrojtëse, disinfektoni ambientet dhe aerosni ambientin ku qëndroni. Në rast se dyshoni se jeni prekur nga COVID-19, qëndroni të izoluar në shtëpi dhe nëse keni shenja përkundrejt COVID-19, telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127.